Zoti i mami, Berisha ka shtyrë për një afat të papërcaktuar tryezën politike të 31 gushtit për kushtetutën. A mendoni se ky veprim rrezikon procesin kushtetues? Ky veprim nuk e rrezikon procesin kushtetues. Sigurisht ja afekton atë, ndikon edhe besoj se nuk e ndikon për mirë. Për shkak se u krijua qoftë edhe një përshtypje, një impresion që Partia Demokratike do të kishte një lloj gatishmërie jo për të marrë pjesë në procesin kushtetues, sepse ata praktikisht bojkotojnë aktualisht parlamentin, por për të dhënë një gjykim apo komente apo propozime lidhur me draftin aktual, çka do të nënkuptonte pastaj që Partia Demokratike nuk do të kishte vërejtje kundrejt substancës projektit dhe që do ta bënte sigurisht relativisht më të lehtë, kalimin e kushtetutës në referendum. Unë besoj që nuk ka lidhje midis dy elementeve, ose pare nuk ka një lidhje, një korrelacion të drejtë për drejtë midis arrestimit të disa ushtarakëve dhe disa ish-ministrave edhe procesit kushtetues. Partia Demokratike kishte ka bërë ftesë. Unë të dishe mirë që atë ftesë, dhe asaj ftesë që ju ka bërë tjerë të qëndronë dhe nuk kishtë nevoj për të ashtyrë këtë ftesë. Duke qëndruar në momentin e arrestimeve të disa prej funksionarëve të Partisë Demokratike, a mendoni që në draftin e ri të prej kushtetutës parandalohet ndërhyrja e ekzekutivit në marrjen e vendimeve të gjyqësorit? Pyetja juaj do më thënë implikon një den që në këtë arrestim ka pjesë ekzekutivi, një gjithë nuk është e vërtetë. Nuk është aktualisht prokuroria shqiptare është pavarur nga ekzekutivi shqiptar, nuk ka asnjë lloj lidhje, asnjë lloj detyrimi përkundrejt ekzekutivit shqiptar, bile nga një kënd vështrimi tjetër ky është problematik, bile në luftën kundër krimit. Por sot prokuroria shqiptare është e pavarur në vendimet që merr dhe nuk është e ndikueshme dot nga ekzekutivi. Përsa i përket projektit të ri, parashikon gjithashtu që të krijojë një organ të akuzës, pra prokurorisë që tjetë independent nga politikat korrente dhe politikat partijake. A mendoni që momenti i gjetur për arrestimet e ish funksionarëve të Partisë Demokratike është i përshtatshëm duke patur parasysh të kushtetutën dhe çështjen e Kosovës? Unë nuk e di objektin e punës zotit të Rakipi apo të prokurorisë. Sigurisht që duhet përgjigjen të gjithë për pare ligjit njësoj, që ofshin në pozit, që ofshin në opozit. Për gjithë shka, në veçanti do të thëllë, për ngjarjet e vitit shkuar, për zgjedhjet e 26 majit, dhe gjithë ngjarjet e lidhura me 26 majin, për frymën fundamentaliste, thellësisht antidemokratike të shërbimeve sekrete shqiptare të drejtuara nga Gazidete dhe Berisha, dhe disa tema themelore të tjera që kanë bënë me mbarvajtje në një shtetit demokratik në Shqipëri. A është kohë e përshtatshme? Për kohën e përshtatshme duhet përgjigjet prokurori i përgjithshëm, pa duke qenë se edhe ky është një element që tregon që vendimi është marrë pavarësisht nga politika. Vendimi duket është marrë në ecurin e hetimit dhe nuk ka lidhje me edhe pika kontakti me politikën e ditës në Shqipëri.